Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me emën tonë informative. Presion primitiv grek në bllokimin e kufirit. Për herë Greqia për të bërë presion qeverive shqiptare, prej 27 vitesh ka përdorur metoda primitive, si operacioni fshesa në vitin 93, kur brenda 15 ditësh u kthyen forcërisht rreth 90.000 emigrantë shqiptar, të cilët punonin për pukën e gojës. Blokimi shqiptare për 18 orë në kufi me Greqinë. Gjoja u justifikua për një problem të sistemit elektronik TIMS. Por shqiptarët të pranishëm, duke pritur në radhë, thanë se ju thanë nga policia greke se këtë e keni për shkak të Himarës. Ndërkohë, konsulli shqiptar në Janin për Vin Gjukuria duket gënjeu të deklarohet se ka rënë gjithë sistemi TIMS në të gjithë Greqinë. Ndoshta ai është gënjur vetë nga pala greke. Vetëm pas mesditës së shtunës është bërë i mundur kalimi i qindra udhëtarëve që ishin mbetur në pritje që prej mbrëmjes së ditës së premte. Dhe ky është një formë presioni grek, pse bie vetëm linjat me Shqipërinë. Shumë për qytetarët detyruan të kalojnë natën automjete pasi pala greke nuk lejonte kalimin. Situata e krijuar duket se ishte pasojë, siç deklarohet zyrtarisht nga pala greke, edhe nga pala shqiptare, njoftuar nga pala greke, pasojë një defekti të përgjithshëm në sistemin kufitar të palës greke. Por fakti që këto lloj presionesh politike ndodhin pikërisht kur ka kriza politike midis Greqisë edhe Shqipërisë, atëherë të tregojnë që edhe ndoshta blackout i grek është i sajuar. Ndërkohë, ministri jon konfirmoi Ditmir Bushati që shkojnë kakavi për të parë situatën nga afër, garantoi se ngjarja nuk ishte e qëllimshme, pasi pati një komunikim intensiv me homologun e tij grek, Nikos Kotsias, dhe ministrin e brendshëm grek, Nikos Toskas, mbi zgjidhjen e situatës në pikat kufitare me Greqinë. Është apo s'është e qëllimshme, kjo mbetet për t'u parë. Të gjithë që merren me sistemet operative dhe me sistemet e rrjeteve e din që nuk ka rrjet në botë që nuk ka një backup. Një backup që aktivizohet brenda pak minutash në rast se bie sistemi qendror. Pra rënja e sistemit Schengen që prek pikat kufitare që ka Greqia me Shqipërinë, Maqedoninë e Turqinë, edhe pse sipas ministrit ton është verifikuar, atëherë mbetet shumë gjë për të lënë në dyshim. Sistemi kompjuterik i palës greke mësohet se u bllokua për shkaqe teknike, duke prekur pra gjoja pikat e kalimit kufitar të Greqisë, përfshirë dhe ato me Maqedoninë e Turqinë. Po përse doganat Greqi-Maqedoni nuk kishte rënë sistemi i TIMS-it? Përse nuk kishte rënë sistemi i TIMS-it në doganat Bullgari-Greqi? Përse nuk kishte rënë sistemi i TIMS për ata që udhtonin me linjë ajrore Tiranë-Athinë? Këto janë pyetje që të lënë të dyshosh. Por e vërteta diku fshihet. Në këto dogana vazhdoi lirshëm qarkullimi qytetarëve nga dy anët e kufirit. Përfaqësuesi jon i Ministrisë së Jashtme, Grevin Dervishi, deklaroi se ishte vetë në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës ku njoftoi arritjen e zgjidhjes provizore. Loja e presionit politik me rënjen e sistemit TIMS në Greqi nuk është era e parë që ndodh. Me doganat midis Shqipërisë dhe Greqinë dhe është i njohur qysh prej 20 vitesh. Ndërsa kryeministri i deklaratave boshe patriotike zoti Rama deklaroi në lidhje me Himarën, Greqia nuk hesht dhe nuk ndalet pa kërkuar favore të tjera për të realizuar projektin e saj të vlehut Johannes Koleti me Galloiden. Pra ndërtimi e 5 varrezave gigante në jugun e Shqipërisë nga përmeti Gjorkastra Bularati me 8.000 varre bosh, të cilët do të shiten si dëshmorët që ranë për shliruar motën e vogël të Vorrë e Pirit, sepse kështu thot edhe himni ushtarak i Greqisë. Greqia më 12 dhe 15 nëntor në Kretë do t'i kërkoj kryeministrit Rama dhe ministrit Bushati njohjen e Himarës si zone pakicës greke, faljen e detit, ku në anën shqiptare flen 450 miliard euro rezerva nafte dhe gazi. Prandaj Edi Rama duhet mendoj të mirë para se të hedhë në shkrimin për këto marrëveshje, madje do të bënte mirë të përdorte reciprocitet dhe jo gafën historike që bëri kur njohu 9 minoritete, ku merret me mend që as Maqedonia, as Kosova nuk kanë njohur më shumë se 6 pakica. Ku u gjetën pakicat bullgare në Shqipëri? Vetë Greqia nuk një asnjë minoritet, megjithëse brenda saj jeton dhjetra mijëra, qindra mijëra shqiptar, madje edhe slavo maqedonas, pomak, turq, le, rom, egjiptas, bullgar dhe ebrej.
Pra, kur qeverit shqiptare nuk kanë guxuar asnjëherë të vetme për të kërkuar njohjen e minoritetit shqiptar që jeton në Çamëri, Aleksandropoli në Kavall, to janë njohur zyrtarisht në vitin 1923 si zona ku jetonte minoriteti shqiptar. Apo për të drejtat të minoritetit arvanitas për reciprocitet. Çfarë do të thotë Ditmir Bursati për vrapin që bëri në Dervicën për të paraqitur me aq propagandë zëvendës ministrën e jashtme grekofone, ndërsa prej 3 vitesh sa kishte dhe ishte një zëvendës ministër me origjinë nga Çamëria nuk prezantoi asnjëherë, por e fshehut mos mërzitë greku. Hakmarrja e Greqisë për bllokimin 18-or të kufirit nuk ka justifikim. Ajo është hakmarrje primitive mbi fëmijët, plejt dhe njerëzit që i lidhin shumë gjëra me Greqinë. Policët greke thanë shkoqur këtë, e keni për himarën. Madje deputet grek të agimit të hartë kërkuan që aeroplanet F-16 të fluturonin ullët mbi himarë. Këto sjellje dallkaukësh nuk nxisin dashurinë mes popujve, po përkundrazi nxisin urrejtje, sepse kur një shtet i tërë merret me pengimin lëvizjes së lirë të fëmijëve dhe pleqëve, rrëfen se kemi të bëjmë me probleme psikologjike të një shteti të tërë që pretendon se është babai i demokracisë. Por e kujtes fatkesia shqiptarëve është që Shqipëria udhëhiqet ende nga politikanë të dobët, përballë politikës direkte të Greqisë të grekeve. Rama ndezi ça shkrepse në Himar, duke prekur një nerv të zbuluar të allergjive himariot, por shkrepset duelen të lagura dhe Athena zyrtare e kotësiesit e la sola apo të vetëm valtarin në Rama në tangun e polemikës nacionaliste. Edhe këtu rrëfehet se Athena zyrtare ja dash ka vërtet të keqen Ramës si politikan dhe ka vendosur ta dënojnë me vetmi duke mos i ardhur lojës që ai filloi përsëri nga Tirana dhe nga kuvendi me fjalët qiri dhe palikari. Rama ndezi ça shkrepse në Himar, duke prekur një nerv të zbuluar të allergjive himariot, një nerv që i prek të gjithë shqiptarët. Në Himar Rama nuk veproi ndryshe, veproi njësoj siç ka vepruar me shqiptarët e tjerë, me shëmbjen edhe të ndërtimeve të ndershme, të liqshme apo të paligjshme. Por nga ana tjetër, këtu tregohet se si Athena zyrtare ja dash ka vërtet të keqen Ramës si politikan dhe ka vendosur ta dënoj me vetmi, sikur se tham. Por sot populli shqiptar dhe ai grek ndodhen politikisht shumë larg njëri tjetrit. Lufta e Kosovës tregoi se grekët janë besnik, avokat politikës raciste serbe dhe janë anën e kundërshtarëve të kombit shqiptar. Teoria sipas së cilës margjimtarët shqiptar në Greqi dhe minoriteti grek që jeton në Shqipëri janë ura lidhëse midis dy vendeve, bie poshtë si e pavërtet. Ku janë këto ura? Pse ato s'duken? Margjimtarët shqiptar janë pengje, janë ura minuar që shpërthen sa herë Tirana nuk i bindet, apo duket sikur nuk i bindet Athinës, dhe kjo e fundit me fshesat e veta periodike kthen me forcë në heshtje, me bujë, mira njerëz të halleve, njerëz të bukës së gojës që nuk merren me politikë. Dhe kjo është politika e fqinjësisë mirë greke. Sa herë që Shqipëria do të kërkojë të drejtat e mërgjimtarëve shqiptar në Greqi, do të ngrihen forume dhe asamblet botërore për zgjidhjen të drejtës çështje çame. Atëherë Greqia dhe satelitet e saj minoritaret grek do të kërkojnë autonomi të Vorrë e Pirit, ndërhyrje ushtarake në jug të Shqipërisë për shpërtimin e pakicës greke. Kështu duhet kuptuar edhe kjo ngjarje. Nuk është e para. Populli thot në MGN-ve një herë është faji yt. Në MGN-ve dy herë është faji im. Dhe me këtë rast, të gjithë justifikimet greke tregojnë se është e njëjta politik greke ndaj fqinjit, është e njëjta politik greke ndaj Shqipërisë, një mjet presioni jo diplomatik, një mjet presioni me jetën e njerëzve për t'i treguar qeverive shqiptare se ndale se këtu ka Zot. Dhe Zoti na qen ka nga pala greke që madje nga kërkoka dhe aeroplanet F-16 të fluturojnë ullët mbi Himar. Por Himara historikisht ka qen e mbetet shqiptare. Flamujt grek apo flamujt amerikan në Himar nuk tregojnë për identitetin e politikës apo për identitetin etnik të banorëve aty. Po, në Himar ka pakica greke. Ka disa fshatra që flasin greqisht, por kjo s'do të thotë që Himara e gjithë është zonë e minoritetit. Himara ka qenë pjesë e Labërisë, e mbetet si e tillë, ka qenë pjesë e Shqipërisë dhe do mbetet si e tillë.
Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund me mëson informative.